Dinastia e mbretit Epidamn, legjenda e Durrësit. Të falem, o i bukur Epidamn, Durrës, me mall dhe me afsh të këndoj. S'të harroj unë ty kurrën e kurrës, me asnjë qytet nuk të ndroj. Legjendën më të bukur e krenare, qytetit ku linda po ja këndoj. Kjo melodi gazmore, e ngrohtë, e t'lirë, le të këmboj. Kjo legjend, gati harruar, flet për qytet portin e bekuar, e ruajtur në librin e dytë të lufta civile Apianit, tregon më të lashtën epope të dinastisë së Epidamnit. O legjendë stërgjyshore, si komet madhështore, si komet që del nga deti, që s'u zhduk në sheku i mbeti. Vezullon në erë lëviz, që kujtesën prap të ndris. Ç'thot legjenda? Ja, lexoni, tër fëmijëve u a thoni. Prindërit e Epidamnit. Në mes të 1000 vjeçarit të dytë para Krishtit, kohë e Mojsiut, 6 gjenerata para kulmimit të luftës së Trojës Iliumit, mbi një kodër sa një mal, na ish mbreti Gurkan. Ndoshta Gurkani ishja pik dhe vreg, ja dhe pse ai ndërtoi mbi breg, ndërtoi mbi malin kodër, atëherë siguria ish ëndër. Ndërtoi një kështjell të bukur në këtë mal, nga ku hape gjiri i madh. Me gruanën e ëmbël, kish një djalë të vogël, me emrin Vigan, të lashtin Epidamn. Mbreti Gurkan këtë emër e kish shumë për zemër. E kish asur në Kret, aty në atë ishull diku, kur emri ish më i thjesht, kur kish formën Daminu. Kjo familje bukur jetoi shumë e lumtur, e shijua me are qiellin e ndritur. Qyteti i Epidamnit, te mali me krojet të thepisura krejt, rrotullohet dielli shpejt, rrotullohet edhe hëna, rrotullohet edhe era. Rritet ky djali bëhet i madh, ky prisi tyre Epidamn. Burri i ri dhe trup Vigan, tati dhe nënës ai ngjan. Thurur mjekrë me gërsheta dhe me vetulla të repta, madhështor dhe krenar, s'ka në zemër gjak, por zjarr. Epidamni s'kish frik nga pirateria, as një qik. Zbriti nga mali pa frik, te gadishulli për krip. Zbriti mbasi nga mali to madhe, te gadishulli më ujdhese rahe. Ky gadishull mbi lagunë e det, që si atlasi mban tokë e qiell, u gurtësua me qytet kështjell. Se rrez malit verior të gadishullit, ose dorës së djathtë të atlasit, në bregun lindor të detit, me emrin e Adrianit, ai ndërtoi qytetin e Epidamnit. Tokë e det dhe det e tokë nuk i nda në shekuj dot. Dhe kish në breg dhe një burim, me ujë të pishëm, plot shkëlqim. Qytetar, mbreti Epidamn thirri, këtu deti futet thellë të gjiri. Te gadishulli i madh, vendbanimin, djepi gjallë, ta vendosim në përjet, për qafuar tokë e det. Det e tokë e det, ky është vendi shenjtë. Dhe flamurtarët brohoritën e qytetin shpejt e ngritën, gur skalitën portat bën, Epidamn u thirr ky vend. Dhe kryepleqt e qytetit kënduan eposin e epit, që nis me gruanën dhe me Gurkanin. Ata janë 3 emra pa harrim, diell, hën, tokë, në pambarim. Mjaltëza dhe redoni, te gadishulli me burim uji, rrotullohet shpejt ylli.
rrotullohen dallandyshët, i gëzojnë pemët, brigjet. Epidamni, prije si rall, flok thinjur, por si dalg, kishte një kinge vajzë, krejt sydet, trime e gjallë, ishe let por si drita, e quaj thjesht Melisa, ose Mjaltëza, dhe kish vetullat të repta, flokët e thurë me gërsheta. Thot legjenda se ajo, kur në breg shkonte kudo, dalgët zbarte si zambak, sy drit hapnin për qark. Kjo kinge bleta e mjalt, rritet shpejt si flak. Tani, të dheu i mbretit përmbi, kjo mund të thot epidamini, mbreti ftoi perandore perëndi, dhe ja një mëngjes e çan detin mes për mes, ca anje të zeza, misterioze, me të huar në përborde. I ran portës, prisi tyre, tha ca fjalë në gjuhë brige i lire. O ju qytetarët e Epidamnit, të lirë dhe popull trim, vim këtu nga një shtektim nga Sicilia, në veri ikim, na kanë lodhur në stuhit, kemi flokët plot me krip. Edhe visi ju një largët, kanë djerë për ju të aftët, shumë tregime e ndodhi për mikpritje ngrotësi. Në Libi quhen Poseidone, këtu mund ta shkurtone, pse jo, në Redone. Kemi etje, një qypa në formë bajmë në secilën dorë. I lutem na lejoni në burim, ujë të mbushëm me gëzim. Dhe mirë njohës për ju, prap do shkojmë në detin blu. Hapni portën, na besoni, të mbushim ujë na lejoni. Por ama ky bajlozi kish veç një sy, si Polifemi, përgatishulin aty. Mjaltëza ndërhyri me shpejtësi. Shumë rëndër ndon ti o Redon, tha pa frik Mjaltëza Melisa. Ku e me kës lufton, vazhdoj si të ish Artemisa. Qyteti ynë, barket e zeza, që ti i sjell, si edhe të huajt i pranon. Nuk zbritëm nga mali vetëm se ka tokë për kuajt. Bregu sjell tregti, çfarë s'ka mund këti dhe çfarë s'keti ka mund. Dorën ta jap me besë dashuri, dorën ma jep me besë dashuri. Ta lidhim besën te kodra e bardhë. Giganti bajloz te kodra e bardhë, lidhet me Mjaltëzën, trashëgohen me djalë. Pra Epidamnit më në fund, vajza i lindi nipin, Dyrsakun. Emri t'i kthehet në Dyrsak dhe pastaj bëhet Dyrak. Krye pleqt e Epidamnit, duke ngritur duart lart, himni thurën këtij fisi, ku vetë historia herët nisi. Fisi parë, fisi legjendës, fisi tokës, i detit, i erës, fisi hënës, i diellit, i valës, fisi plugut dhe i barkës. Himni nis me Gruanën, Gurkanën dhe vazhdon me Epidamnin, Mjaltëzën, Redonen. Nuk përfundon me Dyrak djalin, por vazhdon me Elenën, Ionin, Harmonin, Irakliun dhe Yllin. Guacka e Epidamnit. Te gatishulli në det, rrotullohet dielli shpejt. Edhe hëna rrotullohet, edhe era rrotullohet. Rrotullohen vitet, ngjarjet, Epidamni thinjet, plaket. Kur po vdiste Epidamni, prani mblodhi dhe u foli. Të dashur qytetar, shoqëri, nëna, mbesa dhe fëmijë, për qytetin bëni fli. Mos e lini të rronohet, por në shekuj të banohet. As nga tërmeti nuk shkatarohet, se është më tepër se perëndit, është zemra dhe syt. Emrin po mund t'ja ndryshoni nga Epidamn në Dyrakioni. Unë po vdes, po iki nga ju, një guac për lë këtu. Një guac detit të madhe për kushtrime dhe alarme. Kur guacka të gjëmoj, gjithsecili do dëgjoj zërin tim dhe frymën time për të mbrojtur këtë brigje. Mbretin e futën në tum, kurse guackën e pagjum, lart te burimi e vun, që në rreziqe të gjëmonte për lirinë në horizonte.
Syti mbylli edhe heshti, në themele ka qyteti. Krye pleq tim në bërës, se që bëm me zjarë të zemrës. Monumentin e mërndritur, në përteri pavenitur. Qytetarët e vajtuan mbretin e tyre me gjam. Aman, aman o Epidam, mos na harro Babaxhan. Aman, aman o Epidam, mos na harro Babaxhan, ne për ty kemi mall të madh. Dhe pastaj qytetarët mbajtën 1 minutë heshtje për mbretin Epidam, i cili i solli në brigje. Iku e epi të Dyraku mbeti, i përjetshëm amaneti. Dinastia e gjyshët, si dhe fisi, të kujtohen në përjetësi. Qyteti Dyrakut. Te Gadishulli me një qytet, rrotullohet dielli shpejt. Rrotullohet hëna, rrotullohen zogjt, stinët, erat mbi botë. Dyraku për detin ish fëmijë kurreshtar, a një letrë lëshonte, a i mbi dallë. Me to udhtonte, por si një marinar, çdashuri ndjente ai në brigjet tanë. Si një shpend uji, si një zgalem vigan, udhtonte ai përreth Gadishullit Epidam. Si një zgalem klithte nipi mbretit Epidam, si një pjesë pandar e Gadishullit të madh. U rrit Dyraku, shpejt u rrit, ish i denjë ky stërnip. Themeluesit i kishin ngjarë, s'ka në zemër gjak, por zjarr. Stërnipi mbretit Gurkan, nipi mbretit Epidam, tati dhe nënës ai ngjan. Flokët thurë me gërsheta, kish vetullat të rrepta. Mes detarëve të qytetit, byri tyre dhe i mbretit. Diku rreth qytetit Epidam, diku në pyetën lagun, Dyraku bëri një port liman të mbushur me gur. Aty ai ngriti edhe një kull. Kjo mund të thotë dyrs, tyrs, dyr, tyr, ose shtylla për rreth në natyrë. Mbreti Dyrak marinarve u tha: "Ky liman me barkët e zeza dyfishon Gadishulli me veta." E ndjeja shpesh, po, se do të vinte ky çast, ku barkat e vogla do të hidhnin shtat. Ja ëndra ime vërtet, sot të marinar, për qytetin ton të çajmë në shtrengat. Vazhdoi Dyraku, të tregtojmë së bashku nga deti Adriatik të Oqeani Atlantik, viset janë plot me mikesha e miq. Të lundrojmë së bashku në detin e bashkuar, të mbizotroj paqja dielli i pashuar. Limani ynë i vogël sot, nesër do të jetë fare top, madhështor qytet port. Gadishulli qytet kish një, tani u dyfishua me 2. Dhe ja pra, ky është shkaku pse nderohet Dyraku. Tregtinë pati hak, e qau. Amaneti Epidamnit jetësohet, emri Gadishulli ndryshohet. Nga Epidam, Dyrakion bëhet. Se tani Gadishulli kish kala qytetin e Epidamnit përmbi, por dhe qytet portin e Dyrakionit rësti. Ato janë 2 qytete binjake, ndërruan emrat për jo historinë. Janë 2 qytete pa harrim, diell hën në pambarim. Tokë e det dhe det e tokë nuk i ndan në shekuj dot. Joni dhe Elena. Te Gadishulli me kënet e lagun, lundrojnë barkat në punë. Lundron dielli, lundron hëna, lundron dhe edhe era. Dyraku prej si rall, frokëthinjur por si dallg, kishte një king djalë. Krejt sydet, 3000 gjallë. Dhe Joni quaj ai, si princi në Adriani dhe si eroj në Lidi, rritur që në kaltërsi. U rrit Joni, shpejt u rrit, ish i denjë ky djalë trim. Flokët thurë me gërsheta, kish vetullat të rrepta. Themeluesit i kish ngjarë, s'ka në zemër gjak, por zjarr. U lidh me një king e grua, me Elenën u martua. Por kur nuk u trashëgua, edhe pse kur s'u harrua. Epidamni, Gruana, Gurkani, Dyraku, Mjaltë, Zeredoni, por edhe Elena dhe Joni, janë 8 emra pa harrim, yje në pambarim. Elena adhuroi nga qytetaria, si vetë Perëndesha Afrodita.
kur Razia Bukës devuani nga uria, kish pëndarë gjën për ta. Por xhelozia, shumë shpejt mbiu të vëllezërit e Jonit. Ai ish më i riu. Rak tak lufta erdhi por si vjen shiu. Shkakun legjenda se ka zën, mbasi luftuan për pronë, siç Poseidoni Athina bën. Legjenda prap se prap, ka ende shumë për të thënë. Dinastia e Epidamnit tronditet nga teprimet dhe grindjet. Vëllezërit e Jonit një herazi, shufra të kuqe të nxehta hekuri, hollën në Adriatik, në fundin e detit, dhe u betuan kundër njëri tjetrit. Ardhja e Herakliut, te gadishull me 2 qytete, 2 male dhe me shumë kodra rahe, luftojnë vëllezërit në 2 krahe, luftojnë qytetarët e huaj, luftojnë mbi barka e huaj. Po papritur një mëngjes e çan rrugën mes për mes, ca karvane të kuqe misterioze, me të huaj në përborde. Kish ardhur Harmonia dhe Kadmiu, ai njeh edhe si Herakliu, i thirrur nga Vedyraku që të dalon të shiu. Kish ardhur nga Tiri, Herakli Kadmiu, mbreti i ri se Saretëve në Keletëve. Kish ardhur nga Teba, Harmonia, mbretëresha e re e Ilirëve. Bashkë me ta erdhi ylli, që mund të thot dielli. Rojat gati në përmure pan zbritën në një shpure nga karvanet poshtë në port, mu të porta bronze rënd. I ran portës prisi tyre tha ca fjalë në gjuhë brige i lire. Dyrakas, ish Epidamnas, të lirë dhe popull trim. Vim këtu nga një shtektim, nga Erithea për pushim. Jemi nga një vis i largët, kemi ndjerë për i gjigandët, shumë tregime ndodhi për mikpritje, grotësi. Këtë më ka thënë stërnipi udhëtarit Altadas, ose astrologut Atlas, që ju këtu i thoni Adrian. Na ka lodhur shumë dëbora, kemi ftohtë nga brenda. Ka me vete edhe 3 mollë, duhet t'i shpijen në Dodon. S'kemi ardhur t'ju fusim në kuti, jemi këtu se duam ujë me pi. Kemi etje, një qyp amfor, mbajmë në secilën dorë. Ta dini që edhe Pandora s'kish kuti, por kish amfor. Ju lutem, na lejoni në burim, ujë të mbushim me gëzim, dhe mirënjohës për ju, prap do shkojmë në Malin Blu. Hapni portën, na besoni, të mbushim ujë, na lejoni. I dëgjoi Trimioni ata, si për murit në kala. Kish në shpirt një si dyshim, frikë s'kish se i shtrim. Urdhër dha, portën hapeni, por me dorë armët kapini, dhe prisni nga unë sinjalin. Qytetarë me shumë qetësi, tërë të huajt pa në sy, ata shkuan të burimi kur ndje befas kushtrimi. Thot legjenda, ty myzi doli nga Guacka e Epi tani, dhe se që ngrit zëri alarmit nga Guacka Epidamnit. Bite mi, mos u besoni, por amforat kontrolloni, në amfora kanë shpata, ma e preta dhe të gjata. Shpejt le të nis valja, ajo e jona me shpata. Kanë armë për pushtim, dhun kanë për qëllim. Deti jon. Te gadishull me lagun, me kenet dhe me ujdes, ushtarë qytetarë luftojnë, përfitore dhe mbjetes. Te burimi, krejt papritur, nga amforat i kanë qitur, ato shpada dhe për gjak, janë sulur për mbi prag. Kap në portën vrëndi sa, gjaku për mbi to kra. Por Joni dhe banorët mbi armisht Orfeu hollën, të pamposhtur mbi armiku mball për ballë me rrezikun. Ushtarët e qytetit dhe ai luftuan deri në fund për liri. Dhe amforat copa rames gjaku mund të porta. Vendes e të huaj mu në prag, ran të bregdetit tër plag. Veç disa mbi karvane anije, ikën por si hije. Ikën dhe u zhduken shpejt e s'u kthyen më për jetë. Tor legjenda, qytetarët trima ngritën shpatat, vetë tima, por në betejë një ditë u vra, Joni prijes edhe ra. Mbas vdekjes, Triminjon e nderuan për gjithmonë, me yllin dhe Herakliu nderime i bën, sikur të ish fisi që doli kampion. Fisi parë, fisi legjendës, fisi tokës i detit i erës, fisi hënës i diellit i valës, fisi plugët dhe i barkës. Jonit dhe Nusës, Elenës, krye pleqt him në bërës, i kënduan këngë të zemrës.
Thot legjenda stërgjyshore se për Jonin përmendore u mendua që të thirrej vedetin në përbrigje. Irakli Kadmiu dhe qytetarët aty mu në Bregdet, Jonin djalë hodhen për jetë. Nda një emër për njeriu mori deti vetvetiu. Dhe kështu nga Adriatik, detit ju bë emri Jonik, kurse Gadishulli Dyrakion u quajt Ilirik. Ata janë tre emra pa harrim, diell, hënë, tokë në pambarim. Diell e hënë dhe detet tokë nuk i ndanë në shekuj dot. Pasi varosën Bretinjon, qytetarët, dora dorës, nga burimi Guackën morën, si të ishan fore pandorës. Dhe Guackën e pagjum, lartë e porta e vunë, që në rreziqe të gjëmonte për liri në horizonte. Shumë qytetarë shkuan dhe gembi gen kënduan. Ne kemi mall të madh për ty o Gurkan dhe për ty o Epidam, për ju mjaltë të Zeredon dhe për ty o Jon. Gadishullit me 2 male, 2 qytete, ja lagin bregun 2 dete, dhe një lagun dhe një kënet dhe lumi Palamnos, argjend. Dyrakasit me qetësi filluan punën përsëri. Kadmiri Akliu në ABC-s dhe të mbi forcës ata e bën bashkë me lues me 1/3. Pras ndëruan flamur, yllin e Kadmiut e birësoi, Dyraku i agimit përpur, me Elenën e martoi. Krye pleq tim në bërës, se që bën këngën e zemrës, himnin e zjarë të kujtesës, që monument e mërndritur në përterri pavenitur. Ylli shtekton nga jugu, si dalën ndyshe ciu, kur plakin Harmonia dhe Kadmiu. Me zdrinit e Aosit, Vjosës, varosën vetvetiu. Vari nuk i përmbajti, dot për shumë kohë aty, Kadmiu në gjarë u shëndrua, kusa Harmonia në një dragua. Gruana Gurkane, natyrisht Epidamne, mjaltë Zaredone, Dyraku, Elena Jone, Irakliu, Harmonia dhe Ylli, janë emra pa harrim, yje në pambarim. Kujtoni Kalane e Epidamnet, kujtoni Dyrakun e Limanet. Desideti Adrianit mori emrin e Jonit, mos harroni kepin e Erodonit, si dhe kepin e Mjaltëzës, aty ku jati martoi vajzën. Dil në Bregdet tani, dil dhe shiko detin, se kur dal nga uturin, zërin e tyre dëgjon, ata janë poshtë aty, të sigurt në përjetësi. Unë në gjitë detit thellë, nga lavdia e mbështjell, Joni aty rri dhe pran ti, janë Dyraku, Melisa dhe Epi. Dhe në breg shikoni, ja, se sa shumë Guacka ka. Ato kapini në përduar, janë për diellit e praruar, si qypat e lasht, si janë forat, ato zbrazin korat. Janë ato buri Guacka, di proverba shumë të lashta. Din legjendën e qytetit, buz tokës dhe detit. Tokë e det dhe det e tokë, nuk i ndanë në shekuj dot. Ndrit legjenda stërgjyshore, si komet madhështore, si komet në çdo brez, që kujtesën flakëndez. Legjenda mbeti, atë pas ati, nëm pas nëne, brez pas brezi. O Durrës, Epidam, i dashur me nam, këtu në zemër të kam. Pas luftës së Trojës. Legjenda zbaron me kaq, të dashur prindër e fëmijë. Duhet të lexoni vazhdimin, pjesën e dytë. Se vazhdon legjenda, rrotullohet dielli hënë. Rrotullohen dallandyshet, i gëzojnë pemët, brigjet. Pas luftës së Iliumit, Trojës, rikthehen brigët, parthinët, udhëtarët e botës, siç rikthehen stinët, në Epidam në Dyrakion, sot Durrës. Vini lirët Aolant, kapedan në këto troje, vini lirët Liburn, lundrues ku ndo pandroje. Rikthehet ylli, rikthehen dorët, pastaj vin romakët.